Përshëndetje shikues të ndëruar, jeni me edicionin e lajmeve të orës 9 në televizionin publik të Kosovës. Sot në dhomat e specializuara të Kosovës në Hagë do të mbahet konferenca e radhës për rastin e krerëve të organizatës së veteranëve të luftës së UÇK-s Hysni Gucatit dhe Nasim Haradinajt. Në njoftimin e speciale zbët e ditur se kjo konferencë do të filloj në orën 15. Hysni Gucati dhe Nasim Haradinaj u arrestuan më 25 shtator 2020 në Prishtin dhe u transferuan në njësinë e paraburgimit të Hagës. Ata akusohen nga specialia për pengim të drejtësisë. Deçani ka shpallur gjendje emergjente si pasojë helmimit të mbi 1500 qytetarve. Kryetari kësaj komune Bashkim Ramosaj ka thënë se ende nuk dihet shkaku i helmimit të qytetarve dhe se organet shtetërore po punojnë për zbardhjen e rastit. Deçani ndje ka vizituar presidenti Avjosa Osmani, ministrat e kabinetit qeveritar dhe përfaqësuesit e opozitës. Të gjithë kanë bërë thirrje për veprime konkrete për të mësuar se çfarë e ka shkaktuar helmimin masiv të qytetarve të Deçanit. Takimi i dytë i kryeministrit të Kosovës Albin Kurti dhe presidentit serb Aleksandar Vučić do të mbahet më 15 korrik në Bruksel në kuadër të dialogut Kosovë-Serbi. Kështu ka bërë të ditur zëdhënësi i Komisionit Evropian Peter Stano, i cili tha se ky takim do të përqendrohet në diskutimin e progresit të arritur deri më tani dhe hapat e ardhshëm të dialogut. Meetings are part of the process which is ongoing. Takimet janë pjesë e procesit që po vazhdon dhe procesi është i përqendruar në arritjen e një marrëveshje të përbashkët të pranueshme, juridikisht të obligueshme, gjithpërfshirëse për normalizimin e marrëdhënieve midis Kosovës e Serbisë. Dhe me çdo takim ndërmjet përfaqësuesve të Kosovës dhe Serbisë, që ne si Bashkim Evropian po organizojmë dhe ndërmjetësojmë, aq më afër procesit jemi. Nuk ka ndonjë regres, gjë që është e rëndësishme, dhe pasi që ky është një progres, nuk më takon mua të komentoj mbi fazat individuale dhe takimet e këtij procesi, sepse duhet shikuar kontekstin e përgjithshëm dhe qëllimin e përgjithshëm për të cilin shpresojmë të përparojmë dhe për të cilin të gjitha këto takime synojnë të afrojnë të dy palët për ta gjetur konsensusin dhe kompromisin e ndërsjellë të pranueshëm për të arritur marrëveshjen gjithpërfshirëse, ligjërisht të obligueshme për normalizimin e marrëdhënieve. Ndërkohë, kryeministri Albin Kurti gjatë vizitës në Athinë ka deklaruar se Greqia dhe Kosova duhet të forcojnë marrëdhëniet për shkak të lidhjeve të gjata historike dhe qëllimit përbashkët për një të ardhme më të mirë në Ballkan. Gjatë takimit me ministrin e jashtëm të Greqisë Nikos Dendias, kryeministri Kurti tha se njohja e pavarësisë Kosovës do t'i kontribuonte paqes dhe sigurisë në rajon. Kryeministri po ashtu theksoi rëndësinë që ka përkrahje e shtetit grek për liberalizimin e vizave për qytetarët e Kosovës, ndërsa kryediplomati grek Dendias tha se Greqia vazhdimisht avokon për liberalizimin e vizave dhe se do ta përkrah e ndihmoj Kosovën në rrugën evropiane dhe euroatlantike. Rreth 2 persona janë shëruar, ndërsa janë shënuar 8 raste të reja pozitive me COVID-19 gjatë 24 orëve të fundit në vend. Sipas Institutit Kombëtar të Shëndetësisë Publike, numri rasteve aktive është 108. Ndërkohë, Ministria e Shëndetësisë ka njoftuar se të gjithë qytetarët mbi 18 vjeç në Kosovë mund të regjistrohen dhe të vaksinohen kundër virusit korona. Caktimi i terminit është mundur nga dje, thuhet në njoftimin e postuar në rrjetin social Facebook të Ministrisë së Shëndetësisë. E situata e qëndrueshme me pandeminë ka bërë që të vazhdojë lehtësimi masave. Nga sot pritet të zgjatet orari punës për gastronomin deri në orën 1 pas mesnatit, duke mundësuar hapjen e klubeve të natës. Po ashtu do të lejohet organizimi dasmave me pjesëmarrës deri në 300 persona. Lejimi i orarit të gastronomeve deri në ora 1 pas mesnatë, numri i tëftuarve në hapësirat të mbyllura në dasma të jetë deri në 300 persona, lejimi i klubeve të natës e tjerë janë disa nga vendimet të cilat pritën të merren nesër. Kështu kanë njoftuar nga Oda e Hotelerisë dhe Turizmit të Kosovës pas takimit që kishin dje me përfaqësues nga Ministria e Shëndetësisë. Kanë ardhur në ide që prej të mërkurës të jetë vendimi ku dhe të kemi zgjatjen e orarit deri në 1 pas mesnatë dhe deri në 300 veta dhe të darsmuar, për arsye se salat i kemi të mëdhaja, mbi 600 meter edhe ashtu, është ka qenë tjetër tretman dhe
kur I kemi sallat 1200 metër, do të thotë nuk është ndaj shumë e madhe për 300 metër. Kjo po I gëzon edhe gastronomet pas shumë humbjeve të mëdha që thonë se kanë. Kjo është lajmë I mirë, sepse ka që një vjetë të 5 muaj që këj në sektor I gastronomisë, do thotë përkatësisht domeni I klubëve të natës, nuk ka funksionu edhe është përballë me vështirësi të jashtëzakonshme sa I përket shfrytëzimeve operative, likuidimit të kredisë, do thotë mos prioritizimi si në sektori veçanë, do thotë gjatë pandemisë me pako emergjente e të tjera. Ky vendim pritet të merret nga dita e mërkurë. Të ndëruar të rishikues, kaq kishim për të edicion lajmesh, ne do të takohemi sërish me informacionet më të reja këtu në RTK, miru pafshim dhe ditë mbarë.